Dhe para se të flasim për futboll, dua të pyes pak se si është situata aty në Turqi, Domgjoni, duke patur parasysh të gjitha të tërmetin tragjik dhe atë situatën as pak të lehtë që kaluan të gjithë, por si është, është disi më qetë, disi më mirë tashmë? Po tashi fatmirësisht gjendja ka fillu të rregullohet, gjithçka ka fillu të rregullohet, pasi që siç e dini gjithë, kemi pasur një tërmet me përmasa mjaft më dha ku ka shkaktuar mjaft vdekje. Po tashi shteti do të marrë përgjegjësi edhe njerëzit kanë marrë statin në kontroll dhe gjithçka po shkon shumë mirë. Po kthehet gjithçka në normalitet. Ndërkohë ju Domgjoni, unë e thash edhe më herët, aktivizoni tek Manisa, i cila mos gaboj në këtë moment pozicionohet në vendin e 8-të. Cilat janë objektivat e klubit për këtë sezon? Objektivat e klubit për sezon janë është minimumi që të shkojmë në zonën e play-offit, që pastaj në ndeshje, domethënë ndeshje direkte aty shansat janë gjithë të barabarta, ku shpresojmë që së pari të arrijmë në play-off dhe pastaj të luftojmë për të shkuar në Superligë. Ndërsa dy ditë më parë ju edhe shënuat gol me Bodrum Sporin, mos gaboj ishte goli juaj i parë. Më trego pak çfarë ndjesie ishte, si u ndjet? Gol, po, për këtë sezon ishte goli im i parë, ishte një ndjesi mjaft e mirë, jo vetëm për golin, po për faktin se ishim duke humbur deri në minutat 8, në minutën 94 kam shënuar un gol dhe ishim duke humbur, po pastaj pas golit tim u shënua një gol tjetër dhe ishte një moment mjaft i veçantë, arritëm të marrim një fitore shumë shumë të rëndësishme që na ndihmon, domethënë që të ecim para me objektivat që kemi ne si lojtarë dhe si klub. Po personalisht, edhe pse ju jeni mbrojtës, por kur shënoni sikur merrni pak më shumë zemër për në vimësi apo jo? Nuk diskutohet, nuk diskutohet. Personalisht është një emocion mjaft i veçantë dhe isha shumë i lumtur sepse me thënë drejtën këtë sezon kisha kohë pa shënuar gol. Ishte goli im i parë dhe shpresoj që tashi të vazhdoj seria se jo të shënojmë edhe gola të tjera. Ju keni tre paraqitje deri më tani me përfaqësuesen e Kosovës, Domgjoni. E pristi një ftesë në këto momente? Po, për momentin domethënë nuk kam pasur ndonjë kontakt domethënë nga përfaqësuesja e Kosovës, por ne si lojtarë përfaqësuesit jemi gjithmonë gati në çdo moment kur të na jepet shansi ose kur ka nevojë për neve, ne jemi gjithmonë gati për të dhënë maksimumin. Andi, Domgjoni ka luajtur tek Shqipëria U 17, U 19 dhe në mungesë të një ftese nga ana e kuqezimve, shkoi tek përfaqësuesja Dardane. Përshëndetje Domgjoni. Përshëndetje. Realisht e kam dëgjuar David Domgjonin që kur ishte fare i ri, që ishte tek Tirana dhe në tek kombëtarja e moshave, tani ka ndryshuar disa skuadra në Superligën shqiptare me Laçin, me Kastriotin, me Tiranën, siç e tham pak më parë. Tani është në Turqi, është datëlindja 1997, 25 vjeç dhe luan si qendërmbrojtës, 1.90 i gjatë, këmba e majt. Pra, i ka marrë të gjitha të dhëna tani. Dhe luan tani më luan tek Manisa, një qytet që është midis Izmirit dhe Akisarit. Dhe unë kam qenë disa herë aty, është një qytet që e donë shumë futbollin dhe tifozëria është shumë e zjarrt, një skuadër që dikur ka milituar edhe në Superligën Turke, por dhe ka milituar me një seriozitet të mirë. Gjithashtu po shikoj renditjen e Manisës që ishit përpara Gëstepes, që është the derbi që është afër jush dhe kjo është një lajm i mirë. Jeni vetëm 4 pikë nga zona e play-offit që ju mundson që të riktheheni në Superligën Turke. Të uroj gjithë sukseset dhe shpresoj që të kesh një vazhdimësi, sepse vazhdimësia shumë e rëndësishme për një futbollist. Po, Andi, shumë shumë faleminderit për këtë paraqitje, domethënë se për gjitha këto detaje. Është e vërtetë, domethënë kemi edhe një ndeshje më pak nëse ekipe të tjera, domethënë këtë javë ne kemi një ndeshje direkte me Adana Sport që për shkak të mediet fatkeqësisht të tërheq nga kampionati dhe nga kjo i marrim 3 pikë në tavolinë dhe pastaj shkojmë në vetëm minus 1 pikë nga zona e play-offit. Po kampionatin shqiptar e ke ndjekur sado pak Domgjoni, kryesisht do të pyes për Tiranën, Kastriotin dhe Laçin, skuadra ku ti ke luajtur, pse jo të na nisesh pak na tregosh për derbin? Patjetër që e kam ndjekur aq sa kam pas mundësi, sepse këtu është edhe orari imi 2 orë para është pak më vështirë për të ndjekur shumicën e ndeshjeve, po këto ndeshje kryesore zakonisht i kam ndjekur. E pash edhe derbin e fundit që ishte një derbi mrekullueshëm që arriti të fitoj Partizani, pavarësisht se unë jam
domethënë unë jam rrit, kam qenë që Kalamat të Tirana, po ishte një ndeshje mjaftë e mirë, mjaftë e luftume, dhe takshi janë bërë, si që the edhe më parë, janë bërë dy ekipe të kjoj shtetë në vendin e parë, dhe shpesoj që tjetë një luftë sa më mirë dhe një futbol sa më mirë dhe në fundë sezonit. Besoj që ofertën në Oversportit e ke bërë, hove? Pa tjetër që po, pa tjetër që po. Ndërko, nga Tirana, besoj t'i vazhdo me dhe ruan raportet, apo jo komunikon me djemt, me cilët më shumë prej tyre? Po, nga Tirana kam raporte shumë mira, realisht në gjithë letarët aty edhe me stafin edhe me drejtusit, në gjithë kam raporte mjaft mira, por aty kam edhe shok tim profesorës Kosovës, Visar Beken, që është dirigjenti i Tiranës për tjerë i parë, gjithashtu është edhe shokët e mi nga skuadra Laçi, tash ndodhin aty, Deliu, Lushka, dhe më vanë kam një raport një një me gjithë. E si të zhdukur performansa e Bekajt këtë sezon? Performansa e Bekajt është mjaftë e mirë, si që pavë dhe në derbi pritë një penalti, po hecën shumë mirë, gjithë shka për shkanë regullë dhe është një shpyllë e fort për ekipin e Tiranës. David, kisha një... Si ndjehet aty në ekip dhe kush janë ndryshimet e futbolit turk, po, kampionatit turk me kampionatit shqiptar? Realisht të tekmanisa ndjehet mjaft mirë, në të themi shumë mirë, sidomos jo vetëm tekmanisa, për përgjësi për ne shqiptarët të qia si një shtet mjaft mikpritës, në apresi mjaft mirë janë shumë njerës të ngrot. Gjithashtu, dëmonë kemi ndruhe një trajner, të që në ka një trajner që ka qenë gjithë mund, të kuon dëmonë ka drejtu ekipet Superligës. Besoj se ndryshimi vetëm është se futbolli është një sëjtë gjithandej, po ndryshimi vetëm janë se këto i kushtojnë pak më shumë rëndësi të sa detajeve të vogla, dhe mund të themi që edhe nga në taktike janë më të përgatitur. Faktikisht, unë kam informacion për Ligën e dytë turke, dhe është një kampionat ku më tepër ka pressing gjithë fushën. Janë skuadra që tentojnë, nuk tentojnë shumë që të organizojnë nga ana kualitative dhe të luajnë futbol, por nga ana intensitetit, mendoj që është intensitet, ndoshta ka ndeshje që kalojnë edhe Superligën turke. Pra është një kampionat goxha i fort, dhe mendoj që krahasimi me kampionatin shqiptar, mendoj që këtu mund të ketë pak më shumë kualitet, ndoshta përsa i përket futbolistave. Por, kjo është në tërsi, sepse atje janë shumë skuadra, janë diku 18 skuadra, kategoria e parë. Po. 18 skuadra, ndërsa në Shqipëri janë vetëm 10 skuadra. Pra kanë shumë diferenca dhe të përbashkëta me njëra me tjetrën. Ndërsa një nga miqt e ti, e Domgjonit, është edhe portieri Selmani, apo jo? Më trego pak për vendimin e ti për të rikthyer tek Laçi, i thatë diçka ju, keni komunikuar pas ardhjes së ti këtu në kampionatin shqiptar? Me Selmanin kam një marrëdhënie shumë ngushtë miqësore. Kemi lotur edhe bashkë në Turqitë e ekipi me Nemen Sport. Kemi bardhë të dy bashkë në animi transferuar nga Laçi këtu. Me atë kam raporte shumë mira. Edhe realisht, çdo vendim që e merr ai apo edhe unë, jemi gjithmonë në kontakt direkt me njëri tjetrin. Mendoj se ishte një vendim i mirë për momentin që të bësh njëherë një rikthim, domethënë tek Laçi. Pastaj, inshallah, shpresoj që të vazhdoj me paraqitje sa më të mira dhe pse jo të vazhdoj të rikthehet prapë në Turqi këtu. Gjatë periudhës mbas janarit ka pas një farë krize, po themi, tek skuadrat e kategorisë superiore në Shqipëri përsa i përket qendrëmbrojtësave. Duke bazohen tek Tirana që ka pasur një problematik, sidomos me dy qendrat, Partizani gjithashtu me dëmtimet, me largimet që kishte, por dhe Vllaznia duke parë që shpeshherë Gurishta futet si një qendrëmbrojtës. Ke pas ndonjë ofertë nga skuadrat shqiptare, paktën këtë në mercatin e janarit, ku ishte kjo kriza e qendrëmbrojtësave? Të them drejtën, nuk kam pas ndonjë komunikim direkt apo indirekt me ndonjë drejtues të një klubi, për arsye se këtu kam kontratë, domethënë kontrata ime vazhdon edhe pas këtij viti dhe nuk besoj se e kanë pasur të arsyeshme që të bisedojmë apo të kontaktojmë për ndonjë ofertë më shumë. Po marrëdhënia me djemt aty si është, Domgjoni? Se kemi me shumicë shqiptarë që luajnë si në kategorinë e parë turke ashtu edhe në atë të dytën. Është shumë vërtet, këtu kemi shumë marrëdhënie të mira me njëri tjetrin, ruajmë raporte gjithmonë kur takohemi, sidomos gjatë ndeshjeve, para ndeshjeve dhe pas ndeshjeve, gjithmonë kemi kontakt me njëri tjetrin. Edhe është një gjë e mirë që shef dhe shumica shqiptarëve që janë këtu gjithë po bëjnë mirë në ekipet e tyre, domethënë secili ka një rol kyç në ekipin ku ndodhet. Kjo është një gjë që të bën të ndihesh mirë, po ashtu është edhe një si themi edhe një reklamë mirë për futbollin shqiptar, sepse
siç tha Andi më parë, në Shqipëri ka shumë lojtarë të mirë që janë individualist, domthonë kanë shumë cilësi të mira dhe pse jo, ka shumë lojtarë tjerë që mund të vinë këtu në Turqi dhe të bëjnë akoma më mirë. Desha vetëm të parashtroj diçka me që të bazohem edhe të ndjek logjikën e Domgjonit. Pa diskutim, shkuarja e disa futbollistëve nga Shqipëria në kampionatin turk është shumë pozitive, sepse i hap rrugën edhe futbollistave të tjerë në këtë kampionat. Për shembull, bazohem në kampionatin turk, në Superligën turke, në trend janë shumë futbollistët grek, sepse kanë bërë shumë mirë Pelkas, Bakasetas, si me Trabzonsporin, Fenerbahçen. Pra, dhe futbollistët grek po kërkojnë shumë në Turqi. Ndërsa kjo kolonie e futbollistëve shqiptar në Turqi mendoj që do t'i hapi rrugën dhe futbollistëve të tjerë. Bazohen prap edhe tek futbollistët që luajnë kampionatin spanjoll. Uzuni, Sadiku, Bare, futbollisti që ishte Murici. Pra janë disa futbollistë që kanë bërë jashtëzakonisht mirë në Spanjë dhe syt e menaxherëve, drejtorave dhe scouting që bëjnë janë hedhur nga Shqipëria. Pra kjo është diçka shumë pozitive që futbollistët shqiptarë që janë atje t'i hapin rrugë dhe futbollistave të tjerë. E më që përmendëm Murishin, po me diem të përfaqësueses Dardane, ke komunikuar David? Po, patjetër, pasi që me Murishin jemi edhe nga i njëti qytet, domethënë njihemi që në moshë të re para se të vijë domethënë në Shqipëri në moshën 15 vjeçare, un kam filluar futbollin domethënë te klubi futbollistik i Ria Prizrenit. E aty domethënë është ka filluar edhe Murici, kemi pasur disa herë domethënë kemi bërë stërvitje bashkë, po ashtu edhe në kombëtarën në përfaqësuesin e Kosovës. Kemi kontakt mjaft mirë, përgjithsi gjithë qunat e kombëtarës, gjithë ruaj raportet mjaft mira dhe mund të themi që me disa prej tyre jemi edhe në kontakt të vazhdueshëm. Mendon se mund të rish shumë aty në Manisa apo ke dëshirë të shkosh në ndonjë ekip më të mirë? Për momentin të them drejtën, unë kam kontratë edhe një vit këtu dhe jam shumë i lumtur. Gjë që dy vitet e fundit nuk më ka ndodhur në ekipet që kam qenë, këtu kam gjetur një atmosferë mjaft mirë, edhe këtu është tek Manisa i vetmi gjë që më ngon është peti i ekipit Superligës, mirë, por çdo gjë tjetër brenda ekipit, si struktura apo edhe organizimi, është gjithmonë e siç e shohim këtu, është gjithmonë në nivel shumë i lartë, është nivel tamam Superligë dhe shpresoj se kemi një objektiv përbashkët me klubin, shpresoj që të arrijë të shkojë bashkë me Manisën në Superligë. Mirë, Domgjoni, ne të falenderojmë që ishe pjesë e Tibo Golit dhe të urojmë shumë që të marrësh një ftesë nga përfaqësuesja e Kosovës. Sukses. Gjithashtu shumë faleminderit edhe juve për ftesën. Ju uroj një emision sa më të mirë dhe një vazhdimsi sa më të mirë të kampionatit shqiptar. Faleminderit, të përshëndesim.